Kolona shkakto një hark më të madh se sa normalja dhe trupi shkon pak për para. Tani gjatë gjithë intervistës... Kjo është kifoza. Kifoza. Skolioza është ti e mbanës. Tani gjatë gjithë intervistës, kur ju flisni dhe jep një këshu këshilla, ne përpiqemi, kemi lloj tendencët pak të nënë që shkoj drejt, pra të shkoj drejt. Nuk e di se si është, sepse shoh që ka dhe matësin. Ka një detaj shumë të rëndësishëm që cilët ka jashtëzakonisht shumë femra dhe meshkuj të cilët e zbulojnë që janë me skolioz pasi kanë mbaruar pjekurie kockore. Pra, pasi ndryshojnë me stilin e jetesës, fillojnë punët e para, kanë dalë nga bankat e shkollës dhe fillojnë dhimbjet e para të cilët të mesit. Dhe detyrohen të bëjnë një grafi dhe pas moshës 22-23 vjeç zbulojnë që kanë pasur një skolioz goxhat madhe të cilët nuk kanë dhënë ndonjë më parë sepse skolioza nuk jep dhimbje. Skolioza jep asimetri. Dhimbje jep në rastet e skolioza madhore në momentin që ka shtypje të organeve. Pra ti nuk e ndjen nga shqetësimet shëndetësore. Dhe ti përveç nëse nuk dallon një asimetri në trupin tënd, ti nuk e dallon që mund të kesh një skolioz sepse nuk të jep një shqetësim madhor. Pa. Dhe pasi e zbulojnë, e kanë vështirë që të bëjnë modifikimin mbi të. Vetëm në rastet madhore, të cilat ngelet vetëm kirurgji.